Një kthes e rëndësishme ka ndodhur në skenën politike të shqiptarëve në Maltezi, në sajën e Këshillit Komunal të Tuzit, është padur zyrtarisht shkrirja dhe bashkimi i tre subjekte politike në një strukturë të vetme në emrin Forumi Shqiptar. Ky hap cilësohet si një kapitull i ri dhe një garanci afatgjatë për unitetin e faktorit shqiptar. Në prezantim këtij projekti mallor ishin pranishëm zëvendës kryeministit dhe ministri i ekonomisë i Maltezi, Nik Gjelloshaj. Së bashku me aleatet e tij politik, zëvendës kryeministit Gjelloshaj theksoi se suksesi i treguar deri tani në qeverisje do të rritet akoma më shumë përmes këtij unifikimi, pasi Forumi Shqiptar tashmë mbetet adresa kryesore dhe e vetme që përfaqëson shqiptarët në të gjitha komunet ku ato banojnë. Përfaqësuesit e Forumit Shqiptar në parlament, në qeveri, janë ata që janë barës kryesor të procesit të integrimit të shqiptarëve, të integrimit të Maltezit në Evropë. Dhe në këtë mendoj që me këtë unitet edhe më të afërm do të japim kontributin edhe më të madh në këtë drejtim që të jemi sa më afër Unionit Evropian. Shqiptarët kanë nevojë me pa një adresë të fuqishme, siç është Forumi Shqiptar, për me prezantua kërkesat e tyre, sepse kërkesat tona të ndame, të coptuara pa një adresë nuk mund të jenë relevante sikur jemi ne të bashkuar rreth Forumit Shqiptar. I pyetën se ky model bashkimi duhet të ndiqet edhe në Shqipëri, Gjelloshaj u shpreh plotësisht pro duke nënvizuar se uniteti është çelësi e rritjes së forcës përfaqësuese të shqiptarëve në rajon, sidomos në kuadër të sfidave dhe proceseve të përbashkëta të integrimit evropian.